Unë nuk do dëshiroja ta kuptoja ose ta pranoja që një qytetar i Republikës të Kosovës, i rritur në këtë dhe me shumë kontribut, nga një nonë shqiptare që me të vërtet nga heq ka bo shumë, ka rritë edhe herojnë, dhe kemi arrit në një vend ku vetëm gjaku na ka prun këtë liri, dhe unë ta keq përdori dhe ta mashtroj qytetarin me vedijet plot, nuk do ta besoja që do ta bënte një qytetar i Republikës e që e ka emrin shqiptar. Kështu që unë them që janë të pavedishme dhe mund të them që gati gjysmën e qeverisë e ka pas për herë të parë në pushtet. As një punë tjetër. Besoj që unë jam taku me ndërkombëtar. Kur më ka thonë një zyrtar amerikan, më ka thonë, po qysh, ju gjysën e deputetëve i keni që për herë të parë kanë qenë llogari. Po, vërtet. Do më thonë, punën e parë e kanë për deputet. A ka ma mirë se me jetu në Kosovë? Dhe pyte më herët kush përfitojnë më së shumti. Përveç ata që shesin energji dhe ministrat e ti, kërkush tjetër.